Policia ka vënë në prangë autorin e dyshuar si ekzekutor të vrasjes Devi Kasmi, 41 vjeçar, i cili humbi jetën të hënën pas një prite të bërë përpara shtëpisë së tij. Në një konferencë për shtyp të kreut të policisë së Tiranës, Ardi Veliu është bërë i ditur edhe detaj operacionit të goduar Enigma. Si rezultat i kontrolleve të kryera në këtë vilë, është gjetur një arsenal armësh, municionesh, eksplozivësh, raketa hedhës, armë të precizionit të lartë, minë me telekomandë, dylbi, radio ndërlidhje si ato të policisë, të cilat funksiononin në grup, maska, veshje, kamuflazhi e të tjerë. Elton Halipaj ka siguruar mjetet e nevojshme për kryerjen e krimit. Shtetasi grek, Eftimius, dyshohet në rolin e ekzekutorit të shtetasit Devi Kasmi si vrasës me pagesë. Në momentin e arrestimit, ati ju gjetën e vete një sasie konsiderueshme eurosh dhe parash shqiptare, që dyshohet se i ka përfituar si shpërblim për vrasje. Shtetasi Malvin Dinelari ka siguruar mjetet për përgatitjen e infrastrukturën për realizimin e vrasjes. Shtetasi Elton Hoxhallari dyshohet si bashkëpunëtor në sigurimin e mjeteve dhe përgatitjen e infrastrukturës për realizimin e vrasjes.